Zambaku gjigant i zbuluar thyen disa rekorde botërore. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një lloj zambaku gjigant me origjinë nga Amerika e Jugut ka thyer disa rekorde botërore. Libri i rekordeve botërore Guinness e ka njohur Victoria Boliviana si specien më të madhe të zambaku të ujit, gjethen më të madhe të zambaku të ujit dhe gjethen më të madhe të pandar. Lloji u identifikua vetëm kohët e fundit si një specie e veçantë nga një ekip studiuesisht të kryesuar nga kopshtari i kërkimit shkencor dhe botanik të Kew Garden, Carlos Magdalena.